Në këtë trajnim kanë marrë pjesë pjesëtarë nga pakisat kombëtare që jetojnë në Kosovë. Në këtë forca e sigurisë Kosovës ka dëshmuar se është e hapur, është transparente, multietnike për gjithë qytetarët e Kosovës. O dividim perspektivës për budućnost, nam se da që biti Kosovën në pregjë në nekim qindom. Peza mene ovo veliki izazov, znači da mogu da, znači da u dalje vidim svoju karijeru, da mogu da napredujem. Kjo është një ditë e veçantë për gjithë ne. Ajo çfarë bën këtë ditë më të veçantë është fakti që dy diplomurit e sotëm vinë nga rrodhat e komuniteteve të ndryshme etnike në Kosovë. Trajnimi i komponentës aktive gjeneralta e parë vitit 2013 ka qenë një trajnim shumë i suksesshëm.